Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse vazhdimisht trupi juaj jep këto shenja, mëlçia juaj është duke vuajtur nga kjo sëmundje. Mëlçia është organi vendosur në pjesën e sipërme të barkut, në anën e djathtë. Është organi më i madh solid, i mbuluar pjesërisht dhe i mbrojtur nga brinjët. Ajo ka një rol shumë të rëndësishëm në detoksifikimin e trupit, i cili është vendimtar për shëndetin tonë të përgjithshëm. Njohja e shenjave që trupi juaj jep mund të ndihmojnë në parandalimin e dëmtimit të përhershëm të mëlçisë dhe ta mbani atë nën kontroll dhe në funksionet e saj optimale. Një prej këtyre shenjave është lodhja e pashpjegueshme që mund të keni vazhdimisht. Kjo është një shenjë shumë e dukshme e dëmtimit të mëlçisë së suaj. Kur ndjeni lodhje të vazhdueshme dhe përgjumje, kjo do të thotë se trupi juaj është plot me toksina dhe mëlçia nuk është në gjendje të përpunojë ato si duhet. Humbja e papritur e oreksit është një tjetër faktor ndikues. Humbja e pashpjegueshme e oreksit mund të çojë në humbje ekstreme të peshës. Është një shenjë se ushqimi që konsumoni nuk përpunohet si duhet nga trupi. Kjo ndodh për shkak të substancave të sekretuar nga vetë mëlçia. Një tjetër shenjë është edhe stomaku i irrituar. Përzierat dhe të vjellat janë shenja më të shpeshta të dëmtimit të mëlçisë. Edhe për këto simptoma mund të shfaqen si pasojë e kushteve të tjera shëndetësore, siç mund të jetë helmimi me ushqime, migrena, shtatzanie e hershme e të tjera. Nëse ato vazhdojnë për një periudhë të zgjatur kohore, do të thotë se mëlçia është mjaft e dëmtuar dhe pa aftë për të përpunuar më mirë toksinat. Mund të vuani edhe nga probleme me tretjen e ushqimeve. Për shkak se ato prodhojnë lëndë fluide, e cila ndihmon në emulfunksionin, tretjen dhe thithjen e yndynave, mëlçia është një rol thelbësor në procesin e tretjes. Prandaj, nëse dëmtohet mëlçia, nuk është një gjendje të prodhojë sasi të mjaftueshme të këtij lëngu që mund të çojë në dëmtim të zorrëve, dispepsi, kapslëk, diarre dhe intolerancë ndaj yndyrave të ushqimeve. Shenja e rrallës e këtij problemi është edhe ndryshimi i ngjyrës së urinës. Bilirubin është një pigment që prodhohet kur mëlçia përpunon toksina. Një nivel i lartë i këtij pigmenti shkakton zverdhjen të lëkurës dhe gjithashtu mund të shkaktojë ndryshime në ngjyrën e urinës. Urina juaj mund të duket portokalli, kafe ose çeli bar. Një mëlçi e dëmtuar nuk është në gjendje të heqë qafe bilirubinën e tepër në trup. Rrjedhimisht pigmenti përpunohet përmes veshkave, duke rezultuar në ndryshime të ngjyrës së urinës. Shenja e rrallës është edhe verdhëza. Gjendja mjekësore e zbardhjes së lëkurës, gishtave dhe syve është e shkaktuar nga nivelet e larta të bilirubinës në enën e gjakut. Kjo mund të ndodhe dhe tjetë shenjë treguese se keni probleme me pankreasin ose me fshikse në tëmthi. Një tjetër shenjë janë edhe ndryshimet abdominale. Dëmtimi mëlçis mund të tregoj për dhimbje të pashpjegueshme në pjesën e poshtme të barkut. Presioni i lartë i gjakut mund të jetë një shkaktor tjetër për të dëmtuar mëlçin. Edema. Mbledhja e lëngjave ose edema është një gjendje ku lëngu i tepër të mblidhet në indet të trupit. Edhe pse edema mund të jetë simptome dëmtimit të zemrës, problemeve të veshkave, sëmundjeve limfatike ose mosbalancimit hormonal, mund të jetë gjithashtu një shenjë e dëmtimit të mëlçisë. Lëkura juaj mund të jetë e ndjeshme. Mëlçia e dëmtuar e bën lëkurën më të ndjeshme, prandaj nëse keni lëkurë të irrituar, skuqje të lehtë ose vena të dukshme, mund të jetë një shenjë se mëlçia është dëmtuar. Shenja e rrallës që jep mëlçia janë edhe dhimbjet e barkut. Dhimbjet në abdomen, që nuk zgjasin për një kohë, mund të jenë tregues të mëlçisë me probleme. Edhe gjakderdhjet e brendshme gjithashtu janë një shenjë treguese e këtij problemi. Gjakderdhja e zorrës shoqërohet zakonisht me dëmtimin e mëlçisë. Andaj është shumë e rëndësishme t'i kushtoni vëmendjen e duhur shëndetit tuaj. Çera e verdhë. Nëse mëlçia nuk funksionon si duhet për shkak të niveleve të larta të bilirubinës të akumuluar në gjak, lëkura dhe syt bëhen të verdhë për shkak të ngjyrës së bilirubinës. Kjo gjendje njihet si verdhëza. Sëmundja shfaqet kur mëlçia është dëmtuar dhe nuk është në gjendje të përpunojë bilirubinën. Ky lloj dëmtimi të mëlçisë mund të shkaktohet nga përdorimi i tepruar i substancave toksike, infeksioneve, përdorimi i tepruar i alkoolit,
hepatit, tumore dhe përdorimi i substancave të palejuara. Entja. Mëlçia e dëmtuar mund të shkaktoj entje në tru. Nëse mëlçia është dëmtuar, nuk mund të funksionoj si duhet dhe ta bëj punën e saj në mënyrë të rregullt. Kjo sjell akumulim të ujit në trup dhe të gjymtyrve, në shumë raste të këmbët, madje edhe të barku. Shenja e radhës është nxirja. Nëse keni probleme me mëlçin, trupi nxihet më shpejt edhe në shumë raste mund të dëmtohet. Po kështu edhe kur jeni të prirur, të çajeni, gjakderdhja është më e zgjatur dhe mpiksja është më e vështirë. Arsye për këtë është prodhimi reduktuar i proteinave të nevojshme për mpiksjen e gjakut. Mëlçia prodhon faktorë të koagulimit dhe nëse është dëmtuar, atë nuk mund ta prodhojë. Kruajtjet. Simptomat të tjera të sëmundjeve të mëlçisë janë kruajtja, dështimi veshkave dhe probleme të gjendrës tiroide. Kruajtja fillon si shqetësim acarues, shfaqet në vendime të ndryshme dhe në vende të ndryshme të lëkurës. Një problem tjetër janë edhe problemet me tretjen. Probleme me mëlçin arrinë të sjellin ndryshime të ngjyrës së jashtëqitjes. Nëse vuani nga këto probleme, jashtëqitja bëhet me zbekt dhe ngjyra urinës bëhet me errët. Në disa raste mëlçia e dëmtuar mund të mos tregojë ndonjë simptom ose shenjë të mundshme. Në këto raste njerëzit nuk janë as të vetëdijshëm për problemet e tyre. Është tiroidet që gati gjysma e personave nuk kanë simptoma. Ata e venë re me lojë të vazhdueshme, kruajtje ose mungesë energjisë. Nëse simptomat e mëlçisë nuk trajtohen në kohë, mëlçia mund të bëhet e çorientuar, e utuar dhe shumë e përgjumur. Në raste më të këqija, personat mund të përjetojnë në koma, madje specialistët tregojnë për situata fatale për shëndetin e tyre. Ndaj tregoni të kujdesshëm dhe të vëmendshëm me shenjat që mund t'i jap mëlçia juaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Mëlçia është organi që pastron trupin nga toksinat. Mëlçia mban gjallë, gjithashtu ajo trajton rreth 1.5 litër gjak në minutë. Ajo është përgjegjëse për pastrimin e gjakut nga substancat e dëmshme, rrit hemoglobinën dhe forcon trupin. Mëlçia është një nga organet më të rëndësishme të brendshme në trupin tonë, sepse punon dhe përpunon të gjitha toksinat të cilat hyjnë brenda trupit. Ai është i vetmi organ i brendshëm që mund të rigjenerohet. Detoksifikimi natyror është mënyra më e mirë për të pasur gjithmonë një mëlçi të shëndetshme dhe të fortë. Duhet të pini të paktën 2 litra ujë në ditë në mënyrë që të merrni frymë thellë dhe të jeni më të qetë. Bëni 3 minuta dush me ujë të nxehtë dhe më pas dush me ujë të ftohtë për 30 sekonda, sepse kjo do të përmirësoj presionin e gjakut dhe do të kryej detoksifikim në trup. Mënyra e shkëlqyer për ruajtjen e mëlçisë të shëndetshme është konsumimi ujit në temperaturë ambienti me limon çdo mëngjes dhe pa sheqer. Shtoni pak hudhur në gatimet tuaja ose në sallata për shkak se ajo aktivizon enzimat si një mbrojë natyrore e mëlçisë. Çaji i jeshil pastron mëlçin nga toksinat dhe embrionat nga yndyrnat. Shkencëtarë japonez zbulojnë se avokado gjithashtu përmbajnë komponimet që mbrojnë mëlçin nga dëmtimi. Majdanozi largon metale të rënda të cilat në mënyrë të konsiderueshme lehtësojnë në punën e mëlçisë. Shafrani ndisë është gjithashtu i mirë për detoksifikime natyrore, sepse jo vetëm që mbron, por edhe përmirëson rigjenerimin e qelizave të mëlçisë. Ndaj është rëndësishme që ti përmbajeni këtyre rregullave kryesore për të pasur një shëndet më të mirë të mëlçisë. Mëlçia është organi më i rëndësishëm pasi pastron gjakun nga helmet. Kur një person ka probleme me qarkullimin e gjakut, atëherë organizmi i tij do të ketë probleme. Të gjitha materialet toksike depozitohen në mëlçi, e cila i detoksifikon ato më pas. Mëlçia ashtu si shumë pjesë të tjera të organizmit preket nga shumë patologji. Për të dhënë një panoramik më të përgjithshme të problemeve të këtij organizmi, ju ftojmë që t'i drejtoheni gjithashtu edhe mjekut kryesor për trajtimin e saj. Mëlçia quhet ndryshe laboratori i organizmit. Ajo ka shumë funksione të cilat përfshin prodhimin e faktorëve të gjakut, proteinave, tëmthit dhe më shumë se 100 enzima të ndryshme për organizmin tuaj. Prandaj ka një rëndësi të veçantë.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja ati bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.